Dëgjo, s'ka pru pistolet me gogra, po ka pru pistolet me ujë, edhe ka prej gabimisht atë pullën edhe është bo pis me ujë mes këmbëve. Me ujë e Po kish është e pas. mund. Dëgjoni çuna. Po erëvet me këtu në Fier, nuk ju takoj me unë në mes të Fierit, më vjen Fal, zor. fal, fal veç pak, o ti Gjim Belushi, pse s'futën kosovarët në Lushnjë, kush ka një jeti me thonë, s'futën kosovarët, kur jam konë në Lushnjë ti s'ke lind hiq. Leve se më ka Pa. ban mend me shato ose. Anyways, po deshe Po të sa, më takoni jo, tani jo, dhe anyway. dini nga darë zeza t'ju jap në një peshk. Nuk dalu më me, mes Fierit, është turp. Po sa? Me qa do më mua Sami kur unë kam probleme vetë nga brenda zemrës apo? Sami e bëri tijën, kam problemet e mia. Me qa do më ndihmoj? Më japin 100.000 euro tani Sami unë s'di ku të vete. E di, e di ti. Seriozisht. Unë për shef ja kisha vu një 17-ës, po ti? 17. 17 e kishe lyt në kokë, a? Na, të thëmë vërtetën, e di qa kisha bërë. Ha? A di që kisha bone me 100K? Aty dhe. E kisha nxerr wanted një person për të ik. Kam luftuar 30 vjet për këtë një të bisedë kësaj radhe sa. Aman vlla. O Allah, Allah ja e ruft kafkat e trurit i vend ajër inshallah. Ai Allahu i frymos kokat. Bunkerin si italian, do ma bajo. Qa ti bëj bunkerit, unë vetëm doja të vinte Sami pija një kafe. Pastaj ta shikoja qa mund të bëj. Përgatiteni për platformën e re, o njerëz. Më mirë të punoj ta ndërtoj vetë bunkerin. Po Guqa, e di se ka hap Sami platformën. E kam ditë po gër gër. Më duke se iden ja vash unë. Fix. Jo, nëse ja pas e dhanë idenë ti 10% takojnë tyrët. No, Sami, vetëm nam një punë lare pjatash, lëm ta nis me laret e pjatave. Laje e në tuna. I wash the dishes, I'll be the dishwasher. Po munde, Sami, të kërkoj ndjes, provojmë të ecim para me të mirën, lëm të laje e në tuna. Aleksin lere të bëj brymat e gatimet, unë i lajent. Përgatitjet i bën Aleksi. Jo, ro, për me la enë, shkë la e te Jo, unë. më Aleksi është bo pronar tjetër kon. Në rob shtëpia shkoj. Më lë t'i laj unë enë të gërgër. vëlla. Si o Sam, se të kam shef. Si the? Aleksi është bo pronar.